Nuk të lejohet. Nuk të lejohet me shkel rregullat. Sa ismat hazë. Si? Shef mund tjera. Po jo më ke shkel ligjin. E ka me ligj 3 minuta me njërin timon. Ke institucion për kaç për këtë punë? Po prandaj janë edhe mediat, prandaj janë edhe mediat pra, jo vetëm institucionet. Ju shkelni ligjin. Ja, kohën e kena mat. Në e që ku një të temë? Numëri më kam... Duhet numëri më... Jam punë teme unë. Unë jam punë teme, më qo? Më qo më? Unë jam punë teme. Unë jam duke ba punën teme.